Nesër në mesditë, kryeministri Edi Rama do të presë në Tiranë liderët e vendeve të rajonit e komisionerin për zgjerimin Oliver Vareli. Takimi do të mbahet në ambientet e vilës 30. Fokusi i tij janë përgatitjet për samitin e procesit Berlinit që do të mbahet për herë të parë në Tiranë në muajin tetor. Në takimin e nesërm do të marrin pjesë liderët e Maqedonisë Veriut, Malit të Zi, Serbisë, Bosnjë-Hercegovinës, por ende nuk ka një konfirmim nëse do të vijë apo jo kryeministri Kosovës Albin Kurti. Pak ditë më parë, kryeministri Edi Rama zhvilloi një tur në të gjitha kryeqytetet e rajonit për të diskutuar rreth samitit të procesit Berlinit. Qëllimi i shefit të qeverisë Rama ishte që të gjitha vendet të hartojnë një plan të përbashkët se si bashkimi evropian mund të ndihmojë Ballkanin perëndimor. I vetmi lider me të cilin kryeministri Edi Rama nuk mundi të takohej ishte kryeministri Kosovës Albin Kurti. Kurti refuzoi të takohej me homologun e Shqipërisë duke i kujtuar anullimin e mbledhjes së përbashkët të dy qeverive tona. Mbetet për të parë deri nesër, nëse kryeministri Albin Kurti do të vijë në Tiranë apo do të refuzojë sërish një takim me kryeministrin Edi Rama.